Sokololdashi ka ndërruar jetë si pasojë e aksidentit automobilistik dhe nga dëmtime të mëdha të menjëhershme në kokë. Ky është konkluzioni I raportit përfundimtar të Institutit të Mjekësisë Ligjore, I firmosur nga tre mjekët ekspertë të këtij institucioni, të drejtuar nga drejtuesi Bledar Xhemali. Sipas proces verbalit, deputeti Oldashi nuk ka pësuar asnjë dëmtim në trup apo organe jetësore, përveç kokës së goditur dhe dëmtuar nga xhami sipërmi makinës, me të cilën udhtonte nga Elbasani në Tiranë. Në lidhje me kufomën tjetër të pajetë që ndodhej pranë trupit të deputetit Oldashi në sallën e morgut të mjekësisë ligjore, zyrtarisht mësohet se nuk ishte lidhje me aksidentin e mbrëmjes së 20 nëntorit. Raportimi I mediave se në morg ndodheshin dy kufoma ka qenë I gabuar. Sipas proces verbalit, personi I vdekur ishte 73 vjeçari, Vebi Fortuzi, dhe kishte ndërruar jetë brenda ambienteve spitalore nga gjakderdhja në tru. Pak kohë para se ambulanca e morgut të sillte trupin e deputetit Oldashi, 83 vjeçari është sjellë në morg nga ambulanca spitalore, e shoqëruar nga doktoresha Rudina Nagjini dhe familjarët. Sipas proces verbalit të mbajtur nga Instituti I Mjekësisë Ligjore, trupi I pajet I 73 vjeçarit është tërhequr nga nipi I tij, Renato Hoxha. Ndërsa në lidhje me aksidentin e zotit Oldashi, prokuroria konfirmoi se pritet dhe ekspertiza autoteknike dhe më pas do të vendoset marrja apo jo në pyetje e shoferit të deputetit Oldashi, me të cilin në momentin e aksidentit po bisedonte në telefon. Ende nuk është sqaruar se ku ka qenë dhe cilët janë personat që janë takuar me deputetin Oldashi.